dashurmi që rikthehem në studio dhe si gjithmonë kemi edhe të ftuarin ton për sot. Mirpo sot kemi nderin ta kemi të ftuar edhe ministrin e ri të shëndetësisë, zotin Arben Taravani, me cilin do të flasim për reformat të cilat janë paralajmëruar në mjekësi. Mirëmëngjes, mirë se na jeni nderuar. Mirëmëngjes, mirë se u gjet. Është kënaqësi dhe nder t'ju kemi në studio për herë të parë si ministër, më herët keni qenë si mjek në profesionin tuaj, mirë po ajo do të mbetet ende profesion të cilin ju do ta punoni, mirë po për detajet të cilës do të flasim pak më vonë, po gjithsesi shikuesit sigurisht kanë dëshirë të dim pak edhe mbi biografin tuaj, kush është Arben Taravari? Unë jam i lindet në Gostivar 73-shin, mbarova shkollë mesme fillore atje në Gostivar, kurse fakultetin, magistraturën, doktoraturën, dy specializimet në Shkup, kam punu në disa universitete, tash momentalisht jam i angazhuar vetëm në Universitetin e Shën Qirili dhe Metodi, si ligjerues nga lënda e neurologjisë në katedrën e neurologjisë. Përndryshe, disa vite me radhë punova edhe në Universitetin Shtetëror të Tetovës, dhe për shkaqe personale u tërhoqa para 3 vitesh, mendoja se atje duhet të ndodhin reforma, duhet të ndodhin ndryshime. Si më duke është sikur i rrim studentët, nuk u hapi më që mundet ky shtet edhe kjo shoqëri tu jetë. Dhe vazhdova vetëm këtu punoj. Për ndryshe, autori 7 librave, autori mbi 25 punimeve shkencore, botuar në gazetat të ndryshme, baba i 2 fëmijëve, kështu, jetoj në Gostivar edhe në Shkup, kam banes këtu edhe në Gostivar, ma mirë më duket në Gostivar afër prindërve, po puna në lidhë që të jemi këtu. Gjithsesi jeni më tej për këtu i angazhuar me punë dhe besoj që edhe prindërit e kuptojnë atë pjesën e punës. Tha që jeni vëba i dy fëmijëve dhe më interesan për para se të pysim për ndjenjën tuaj tani si minister dhe qërë mendoni si reaguan ato në vendimin tuaj. Sinqerisht, gjali vogël e ndes din se jam master, është klasa e 4-të, 5-të, të dy fëmijët mësojnë në shkollën në Kolegjin Amerikan Nova, aty punon edhe shoqja ime. Gjali i madh është maturant si vjetëve. S'ka ndonjë reakcion special, kemi kalu shumë gjëra në jetë, kështu që nuk është diçka speciale. Gjali vogël u them, sinqerisht, ende edhe se din se punohet, se atje është një rreth i njerëzve të tjerë ku nuk dallohen njerëzit se kush çfarë është, kështu që vazhdojmë jetën normale ashtu si e kemi jetu deri tash. Deri tani s'ka ndonjë ndryshim, është herët pak. As pak, po shpresoj edhe mos ketë. Do të thënë, forcia e njeriu shifet në për kështu, kur vjen në kështu pozicione, po. Edhe duhet ta ruajmë ashtu si kemi qenë, se jeta vazhdon edhe mbasi mbaroi funksioni i ministrit. Unë kam qenë profesor universitar, bile ma shumë e duat zanat sa këtë zanatin e ministrit si administrator. Kështu që pas nesër bile me zi e pres ditën kur do kontrolloj pacient përsëri në zyrën time në klinikën e neurofiziologjisë. Ju mungon tani apo jo? Patjetër, edhe atë shumë. Keni pacienta cilët janë pacienta tuaj të rregullt, në rast se ju nuk do të mundeni të jeni aty për ata, kush do të jetë personi që do t'i merë për sipër? Unë do të mundohem, unë i kam angazhu veç 2-3 kolegë, të cilët sepse pacient kisha prafërsisht 30-40 pacient në ditë. Gjithë ato s'mundem t'i mbuloj, është e pamundshme, sepse obligimet në ministri patjetër presin që unë edhe aty të jem. Por disa orë patjetër do i gjej për shumicën e pacientëve që më shkruajnë. Unë e vazhdoj komunikimin në përmjet të rjetet sociale me gjithë pacientët, pa përjashtim, aqë sa mundem t'ju përgjigjem. Ka pacient që më konsultojnë në përmjet SMS-it, Viber ose WhatsApp për probleme, i fotografojnë ilaçet, më tregojnë si është gjendja. Në përmjet telefonit, pa tjetër, në basë ora 12, kur mbrinë shpi, ulem edhe deri në syfyr, atë kam punë që të përgjigjem kryesisht pacientëve. Një vepër shumë e madhe kjo nga juaj, duke pas parasysh se tani me ndryshimin e qeverisë dhe ka reformat të cilat vazhdimisht paralajmërohen. Keni thënë, më intereson një pjesë, një detaj, që është bicikleta, pjesa juaj, e preferuar për aktivitet. Sa do ta përdorni të njëjtën si mjet transporti, ndoshta deri në punë? Pa tjetër, do mundohem të mbaj, pasi jo më bëm ministre e ndesë kam dalë në bicikletë, por ama shpesh pacientët kur vishin të unë, kryesisht pacientët cilët kanë ankth, neuroz, kokdhimbje, migren, u preferoja që kur kanë stres, mos përdorin ilaçe për stres, po mas mirti të gjenë mënyra për destresimin e tyre.
shpesh më pyqin cila është mënyra për destresim, dhe u kam thanë që të miren me sport, ose jogging, ose të marin biciklet, kështu me radh, këto mënyra ne mund të nxjerrim atë stresin që e akumulojmë gjatë ditës, gjatë javës, gjatë muajit. Unë do mundohem përsëri edhe me biciklet, kam plot koleg, ashtu thiremi me bicikleta, që do vazhdojmë të ngasim të dalim me biciklet, kështu që pa tjetër dhe të ruaj, se disa shpesh, ma para dilësha 2-3 në javë, tash mund se pak më rallë, po njerë në javë gjithsesi. Tash edhe obligimet janë ndryshë, në fakt nuk është lehtë të merret përsi për një moment e është i tillë, në fakt që ndoshta paralajmërojnë reforma të shumta në shumë aspekte, dhe ju jeni ministri i shëndetësisë, ndoshta asaj të cilën popullatën e prek edhe më tepër në aspektin e shëndetësisë kjo pjesë. Cila është puna e parë që si ministër keni bërë apo planifikoni ta bëni si reformë? Domethënë puna e parë që e nisa për të qenë sado kudo i suksesshëm ishte punën e mjekësisë. Unë relativisht mirë e njoh, se kam punuar javën e kaluar, kam kontrolluar hanën pacient para asaj, çdo ditë kontrolloj edhe di po është lartë si funksionon shëndetësia. Mandej 20 vjetë punoj në shëndetësie, kam kalu edhe shëndetësin primare, edhe atë sekundare, edhe atë terciare, edhe në fakultetin e mjekësis, edhe në shkollën e mjekësis kam punu edhe në gostivare, edhe në tëtok. E dhe si ligjeruat, që ka kërkojnë studentët në fakt? Po është lartë të gjitha problemet i kam bashkëbisedu me kolegët kërës kam tjenë ministrë, kërës kam tjenë një mjek i rëndom, tash kove të fundit e di ku janë problemet me cilet ankoheshim e bënin muhabeti njëri me tjetrin mjekët. Po gjithashtu i di edhe problemet edhe të lashit e pacientëve, ato që pritshin rend para derës time, ato që revoltoheshin se nuk u kryeshin të gjitha shërbimet. Kështu që unë e thash puna e parë që do ta bëj është që të ndërtojmë një raport të shëndosh ndërmjet pacientëve dhe mjekëve. Unë mendoj se ministri i kaluar i prishi raportet ndërmjetësore ndërmjet mjekëve dhe pacientëve. E keni parasysh, shumica e pacientëve i urejnë mjekët, duke mendu se mjekët ua duan të keqen, duan ato të presin në rend, mos u bëjnë shërbime, që nuk është ashtu. Më thonë, të gjithë ne që jemi mjekë, gjithashtu jemi edhe pacientë. Çdo kush prej mjekëve dikund i shërohet në shëndetësi. Kështu që besoni, në qoftë se dikush don që sistemi shëndetësor të funksionon ashtu si duhet, të parit janë mjekët, sepse ato janë edhe pacientë edhe mjekë, të dy palet në sistemi shëndetësor. Pa tjetër se edhe pacientët kanë të drejtë. Ato paguajnë tatimet caktuara për shëndetësi, u shkojnë një pjesë e rrogës, një pjesë e pensionit, edhe ato duan atë që e kanë paguajt vite me radhë, ta gëzojnë. Unë mendoj se ministri i kaluar i shëndetësis e shkatroj shëndetësin publike. E keni parasysh, ne kemi spitale dhe klinika më të mira private në region. Asë Serbia, asë Bulgaria, asë Greqia, asë Shqipria, nuk ka spitale luksoze si kur që ka Macedonia. Në qëfë se analizojmë populatën si është, populatën Macedonia është në gjendje janë në raste sociale mbi 90% të rastere. Kështu që unë mendoj se Macedonia është shumë kompatibile me Slovenin dhe ne duhet të kopjojmë modelin e Slovenisë. Do me thënë të zhvillojmë një mjekësi shtetërore, mjekësi publike, e cila do jetë shumë e zhvilluar, kurse klinikat private le të egzistojnë, po ato janë shëndetësi elitare. Aty i ke dhomat luksoze, aty ku paguat shumë. Shumica e njerëzve në Maqedoni nuk e kanë këtë mundësi, nuk e kanë, si të them, mundësi financiare që të shërohen këto klinika. Pa tjetër ne që organizojmë që në shëndetësin publike ato t'i gëzojnë të gjitha të drejtat, të kenë të drejt për shërim, të kenë të drejt për trajtim ashtu si duhet, e kështu me radhë. Ne si ministri në koordinim gjithnjë me Odën e mjekëve, Oda e mjekëve është një organizim i mjekëve, ku jam antar edhe unë, të gjithë mjekët tjerë në Maqedoni, gjithashtu me Odën e farmaceutëve, me Odën farmacistëve, me Odën e stomatologëve, dhe gjithashtu me shoqatat e ndryshme të pacientëve, të ulemi dhe të bëjmë një strategji e cila do jetë udhërrëfyes dhe kushtetut e sistemit shëndetësor në Maqedoni për 10 vitet e ardhshme. Ajo që keni bë, në fakt, si minister, ka qenë vizita në spitalin e Tetovës. Dhe pashtu keni vendosur edhe këshiltar të uaj. Pse jam pikërisht ka dy persona cilë dhe t'jen këshiltar, pse keni vendosur për ta? Do më thonë, këshiltari im i vetëm tash për tash është doktor Omer Gjemaili, cili është kardiokirurg,
të cilin i cili mu paraqit dhe më tha në qofse ju duhet diçka zotë ministër unë ju qëndroj në dispozicion. Një njeri me renome europiane, i cili punon në Zvicër dhe gjen kohë që të vjen edhe në klinikën e neurokirurgjisë Shkup dhe njëkohësisht të ligjeronin edhe në fakultetin e mjekësisë në UST, shifet se ai njeri don të ndihmojë këtij vendi. Dhe unë i afrova në qofse do e kem kënaqësim të jeni ju këshilltari dhe e pranoj gjithsesi, ta u qëndroj në dispozicion dhe të vazhdojmë të jemi në kontakt. Shumë gjëra do t'i lëvizim së bashku, ai do e tregon përvojën e ati perendimore, unë do e tregoj përvojën time balkanike, do e kombinojmë maksimum prej asaj që mund bëhet normalisht, nuk pritshmëria e njerëzve është shumë e madhe, edhe prej qeverisë, po edhe prej meje si Ministri i Shëndetësisë, ne nuk e kemi shkopin magjik që të ndrojmë brenda natës të gjitha gjërat, po do e apim maksimumin ton në këto kushte, dhe me këtë legislativ, me këtë ligj që ekziston, t'i regulojmë punët aqë sa mundet në shërbim të pacientve. Gjithashtu, mu paraqit edhe një koleg kardiolog prej Kërçove, Cuculli, Fatmir Cuculli, edhe ai na afroi që tjetë këshiltar, shpesoj që javët në vijim edhe ai do vije, edhe atë gjithashtu do e kem si këshiltar i dytë i në Ministrinë e Shëndetësisë. Gjithashtu ja apel gjithë një i bëjt të gjithë njerëzit tonë që i kemi për jashta, edhe student, edhe mjek, edhe profesor, që janë nga lëmje e mjekësisë dhe mendojnë se mund të ndihmojnë në ecjen e përpara të shëndetësisë në Maqedoni, dyert e mira mia janë të hapura. Po gjithashtu edhe për kolegët të cilët nuk janë në politikë, se kjo është pozicion politik, të cilët mendojnë se mund të ndihmojnë, po edhe qytetarët që kanë ideja, unë kam pranu, mos të mbi 1000 porosia me ideja të ndryshme të grupeve të pacientëve të caktuar, të njerëzve të cilët kanë invaliditet ose kanë probleme të ndryshme, si t'i zgjedhin problemet, edhe me njëra të i kam zgjerë para kabinetit tim, që të mundemi të zgjedhim sa më shpejt. Më intereson të di, keni kërkuar të bëhet revizionin ndoshta? Po, të më thënë revizionin edhe të brendshëm, edhe të jashtëm në Ministrinë e Shëndetësisë, pa tjetër ajo është rregull, më thënë ne kemi kërku të bëhet edhe gjithasaj që është punu 6 vitet e kaluara, me vetëmin qëllim normalisht mund se çdo gjë është pastër që unë dyshoj, po duhet të shifet edhe duhet të ketë komplet dokumentacion që të jemi të rahatshëm të vazhdojmë punën tonë. Pak para e potencuat se në fakt është Ministri i Shëndetësisë që ishte para jush, ka krijuar ndoshta një raport më të idhët mjek dhe pacient. Po si e keni gjetë Ministrin e Shëndetësisë momentin kur vetë se keni marrë këtë? Kur hyra në Ministri, do me dhëmë për fat të keq, ndodhi atë ditë që duheshte të bëhet dorëzim pranimi, ndodhi ajo Ministri të Shëndetësisë, ndodhi ajo që ju ndodhë mjekve çdo ditë në 6 vitet e fundit. Më thënë, mu ky minister me keqardhje e them, mundësoj që në spitalin e Tetovës vetëm vjetë kishte 5-6 rakje të mjekve. Çdo ditë na ndodhë të ofendime fyerje prej pacientve. Do më thënë, dignitetin e pacientit ky e zdroj komplet. Unë nuk them, pacienti është qendra e shëndetësisë, fokus i shëndetësisë, por edhe mjekët, në qofë se nuk janë të lumtur, asë njëherë nuk dhe kemi edhe pacient të lumtur. Prandaj e thash edhe në fillim, pa tjetër të ndërtohet një raport i mirëbesimit të ndërsjellët mjek-pacient. Nuk mundet të keni ligj për të drejtat e pacientëve dhe në të njëjtën kohë mos keni ligj për të drejtat e mjekëve, sepse këto janë dy palë. Po, pacientët duhet të kenë shumë të drejta, por edhe mjekët duhet të kenë të drejta elementare. Kjo do ishte e njerëzishme, do e vendoshim në një baraspesh që edhe mjeku të ndjehet prej sistemit shëndetësor se është i kursyer, pajtohem i mbrojtur, unë pajtohem se ka edhe ndërmjekët njerëz që nuk e meritojnë mantilin e bardhë, njerëz të cilët sillen në mënyrë jo adekuate, por këto janë raste të izoluara, këto janë raste të ralla. Nuk mund të themi se të gjithë mjekët janë si ndonjë mjek që bën keqpërdorime të profesionit të tij. Mos harrojmë, unë do e përsëris, 10 vitet e fundit, prej kur kaloi ky pushtet që shkoi, janë burgos 100 mjek që 60-70 vitet e fundit nuk ka ndodhë që 100 mjek të burgosin prenda 10 viteve. Imaginoni qëfar është perceptimi i populatës përgjithsi, se mjekët janë kriminelet më të mëdhi në këtë shoqëri. Prandaj, unë nuk them, duhet edhe mjekët të nisin të sillen ashtu si duhet, unë vetëm brenda ditës së djeshme, mora info se
nuk është diçka mirë në ortopedi, nuk është diçka mirë në në toksikologji. Mora vesh diçka se nuk shkon me ndonjë pacient në kirurgji torakovaskulare. Dhe dje dola personalisht në teren. Gati se çdo ditë do jem ndër pacientët, mbas nesër do kontrolloj pacient, kështu që për sa ofërmi pacienti ndryshe kur ke kontakt, kur e kontrollon, një prej arsyeve pse desha të vazhdoj profesionin e mjekut është çdo pacient që do vjen aty, do i tregon hallet e veta, po do i tregon edhe hallet e shumë pacientëve të tjerë, të cilët ballafaqohen përditshmërisht në klinikat në Shkup. Duhet të theksoj se gjithashtu emrova një ekip prej 6 njerëzve, të cilët do jenë mobil, të cilët në emrin tim do lëvizin dhe do ndihmojnë pacientëve të cilët dinë në qendrën klinike në Shkup. Keni qenë edhe në teren, keni vizituar gjatë ditës së djeshme vendet për të cilat u është thënë se ka probleme. Kemi pasur ne, ekipi televizionistin Impact, kronika edhe sa i përket turneve të natës apo spitaleve të cilat janë në turnin kujdestar. Dhe ka pasur mjaft raste ku ndoshta edhe mjekët nuk kanë qenë në vendin e punës, po edhe kushtet nuk kanë qenë atë sa duhet. Keni menduar të bëni një vizitë edhe në këtë aspekt? Po. Puna e parë që do ta bëj javën e ardhshme, se këtë javë veç agjenda është e plot, javën e ardhshme do jetë takim me drejtorin e shërbimeve të cilën janë për mjekësinë sekundare në Shkup. Do ulem edhe me atë, edhe do ta mendojmë edhe me kolegë, do i thiri edhe disa kolegë që punojnë në për poliklinikat në Shkup, në mjekësinë primare, pa tjetër të bëhet që të ketë kujdestari, do më thonë shdo lagje e Shkupit, prej mjekve am, njëri tjetë kujdestar 24 orësh. Ashtu që ndrën edhe në litje dhe pa tjetër ta përfilim litjen. Do ulemi dhe do mundohemi e them maksimumin të japim në këto korniza ligjore deri sa të bëjmë litjë të ri për mbrojtje shëndetësore. Ky litjë unë shpesoj se para ose mbas vitit të ri, ekipi stavi im juridik në Ministrinë e Shëndetësisë ta pregadisin një litjë të mirë fillt dhe një strategji për zhvillimin e sistemit shëndetësor në Maqedoni që do jetë e thash kushtetut e zhvillimit të Republikës së Maqedonisë. Do të thonë, nëse i përmbahemi këtyre rregullave, unë ju garantoj se në një afat të mesëm dhe afat të gjatë, shëndetësia në Maqedoni do jetë me standardet të cilët i kemi në, për shembull, spaku ish Republikat e Jugoslavisë, sikur që është Kroacia, Slovenia e kështu me radhë. 100 ditët e para si ministër, çfarë planifikoni të përmbushni në këto 100 ditë? Po, 100 ditët e para dhe jenë disa ndima që dhe jenë për mjekët, do me thonë do ta kufizoj atë moj termin, ose terminin tim, do ta bëjmë që ato të kenë kohë më gjatë, se unë kur kontrolloja pacient kisha 15 minuta, 7-8 minuta i argjoj në kompjuter, shpesh ndodhë që rjetit të mos punon, edhe po është edhe njerë 12-13 minuta, edhe pacientit të kushtoj zhvëmendje 3-4 minuta, që mendoj se duhet të jetë e kundërta. 2-3 minuta duhet të jetë termini im kërë e përdorim, dhe mbi 10 minuta ose 15 minuta të kontrolohet pacienti. Do të zgjerojmë këtë moj termin, do t'i bëjmë dhe ndryshime në sistemin e terminit tim, që ajo t'jetë shumë e thjesht për pacientin, me të vetmin qëllim që mjeku të jep më shumë vëmendje pacientit. E dyta, do e bëjmë një web faqe që do jetë shumë interaktive. Do të thonë web faqe ku ministri drejt për drejti do komunikon me pacientët. Do të thonë me ankesat, tash nuk do e zbuloj se mund se do ta promovojmë shumë shpejt. Shumica e pacientëve të cilët duan të ankohen dhe mendojnë se ministri nuk mund të mbrinë deri te ministri, do e web faqja e cila do më mundson mu shumicën e rasteve të pakënaqësive të pacientëve të detektojmë. Mbas asaj, do shkojmë në vend të ngjarjes, do kërkojmë zgjedhje për atë dhe do ta zgjedhim në mënyrën më të mirë të duhur që mos ngjehen edhe mjekët se ne vetëm i dënojmë, po do ta bëjmë një bisedë të parë. Po do ta bëjmë një bisedë të dytë, pasnjë nëse duhet, normalisht dikush e keq përdor profesionin, do e dënojmë patjetër. Kemi plan edhe pagesën e pacientëve, të cilët ishin deri tash sipas kontributit, plaqja një puçi nuk i thënë maqedonisht, ku disa mjek paguheshin plus 20%, disa minus 20%. Sinqerisht, unë vitin e kaluar kam marr plus 5 rroga, do të thon kam punu më shumë, po ndjehesha shumë keq kur rrogën që e mirësha unë plus, disa kolegë tjerë ndjeheshin sikur është marr prej atyre. Në fakt kështu punon
kjo pagesa si mbas kontributit. Pre një mjekut miret, tjetrit i jepet. Kështu që prishen raportet ndër njerëzore brenda në kolektiv. Do mundohem edhe këtu që tjenë 0-0 konstant, dhe çdo mjek që është 4-5 prej mjekve në çdo klinik, në çdo spital që janë më të suksesshëm, atyre tu jepet plus 10%, plus 20%, si mbas mundësive të klinikës. Këtë javë, edhe javën e ardhshme, do kemi takime me plot shoqata të sëmurve. Për shembull, sot është takimi me të sëmurit për diabetit. Njëkohësisht, do i thiri edhe mjekët për klinikës e endokrinologjisë. Ato duan që dhënja e insulinit të simplifikohet, të thjeshtëzohet. Pacientët shumë më shpejt të mund ta marrin atë. Shpresoj se më njëherë do ta gjejmë zgjedhjen. Domethënë, do ulemi me klinikën e endokrinologjisë, të më tregojnë ato se unë se di tamam si është procedura atje, po ta zgjedhim edhe pacientët të jenë të kënaqur, mos rrinë të enden rrugëve. Do mundohemi do procedura të cilët janë si të më shumë me dokumentacion birokratike. Shumica e pacientëve unë e di se harxhojnë një herë në vjet vjen për një pacient i cili është i paralizuar të merr pampersa, pelena. Edhe ajo i përsëritet çdo vjet, a pacienti në ndërkohë asnjëherë s'mund të bëhet më mirë. Ose pacienti me Alzheimer, i cili haron dhe ajo sëmundje vetëm përparon, çdo një vjet vjen të i shkruan ilaçet ose të i shkruan ndihmën sociale, ato pacient do mundohemi me ministrin për punë dhe politikë sociale, të ulemi të gjejmë mënyra që t'i lekcojmë familjes. Mjaft e kanë atë smurë në shtëpi, trinë me dokumente, t'vinë që mjeku ta nënshkruan, a në ndërkohë, une 30-40% të kohës e hupi duke bërë dokumentacion për pacientët atill. Më mirë pacientët të cilët mund t'i shërojmë, e këtyre t'u japim vizë që të vazhdojnë, regullisht le t'i marin edhe ilaçet, edhe mjetet ndihmëse që u duan, se sa t'i maltetojmë çdo ditë në spital me një kup prej dokumente. Keni menduar zëvendës minister, këndo ta keni tani? Është vendosur? Ende nuk është caktuar, ende nuk i kemi nis bisedat. Bile e shfrytëzoj rastin që plot njerëz edhe paraqiten pyesin kinse partitë veç kanë vendosur për zëvendës ministra drejtora, ende s'është vendosur, sot mbas dite duhet të ketë takim liderësh para, të ulen tre liderët e koalicionit të vendos, ne pas ne të ulem grupet e punës të vazhdojmë me negociat. A ka kancer në shëndetësi? Ka, gjithsesi ka. Shëndetësi është e sëmur, lëngon. Se di dikush a ka desh me qëllim, unë mendoj se ka desh me qëllim që të shkatron. Si kur që e shkatroj arsimin, të shkatron edhe shëndetësin. Mund se prapa vje atyre kanë qenë klinikat private, që unë personalisht s'kam asgjë kundër klinikave private, ato le të mbesin si shëndetësi luksoze, por ne duhet të zhvillojmë shëndetësinë e cila do i afron shërbime çdo një qytetari të thjeshtë në Republikën e Maqedonisë, çdo një pacienti që nuk ka mundësi të paguan në shëndetësi private, po të shkon edhe ta merr shërbimin. Kështu janë 90-95% të pacientëve. E klinikat private, në fakt, shumë shpesh edhe është raportuar për lidhjet me klinikat private që i kanë. Çfarë dini ju për këtë lidhje? Si duhet kuptuar kjo lidhje? Une nuk e di atë që e keni lexuar ju, edhe une kam lexuar në për lajme të ndryshme, portale, lajme prej njerëzve që kam dëgjuar se shumica e elitës së VMRO-s kanë lidhje me klinikat private. Pa marë parasysh, unë përsëri s'kam kundër, në qoftë se është çdo gjë me dokumentacionin e dur, ato le të vazhdojnë, le të punojnë. Në Republikën e Maqedonisë, në sistemin shëndetësor të Maqedonisë, ka hapësirë për të gjithë klinikat, spitalet. Vetëm se, shëndetësia publike, aty duhet të investohen. Të gjithë paratë që i ka shteti, duhet të mëndëson, se në klinikat private kontrollohen 5-10%. 90% e njerëzve kontrollohen këto spitalet që duken të shkatruara. Prandaj, i gjithë investimi ynë, duhet në shëndetësin publike. E dini si, shkoni në shtetet për rreth, Serbi, Kroaci, Sloveni, Austri, çdo kund ka klinika private. Por ato janë minore, të vogla, merren me një specializim, janë shumë më të vogla. Ku është shkenca? Ku është puna? Ku investohet më shumë ti? Investohet në spitale shtetërore. Aty ku shërohet shumica e popullatës. Ne patjetër ta ndërtojmë kështu sistemin shëndetësor, bile duhet të forcojmë edhe disa qendra klinike regionale. Mozvie e gjithë Maqedonia shërohet në spitalin shtetëror. S'duhet ta bëjmë. Ne kemi mjek të shkëlqyshëm në Tetov, kemi në Shtip, në Manastir. Këto qendra klinike mundemi
strugën edhe okrin ta gjejmë në kombinim, ato të dyja të jenë. Për speciali për nefrologji për shembull, për interno të jetë më shumë struga, për një pjesë të jetë okri, të funksionojnë si qendër regionale përbashkët. Kështu që pacientët e Resnjës, pacientët e Kërçovës, të mundën të shkenosen në tetof ose në strug. Nuk është patjetër të vinë në Shkup. Kurse rastet më të komplikuara, të cilat nuk mund të zgjidhen, ato të vinë në Shkup. Do e gjejmë edhe mënyrën si disa mjek prej Shkupit të mundën të ndihmojnë kolegëve në regione të ndryshme. Gjithnjë e them vullnetarisht, nëse një profesor eminent mendon se një herë në muaj mund të shkon në një prej qendrave, po, ta jep kontributin e vet. Unë e di plot prej kolegëve të mi të cilët janë të gatshëm të shkojnë në Tetov, një herë në muaj ose dy herë në muaj, kur ta shef stavi udhëheqës i spitaleve të caktuara se u duhet një lloj specialisti të vjen pak më shpesh, unë e ulem personalisht dhe bisedoj me çdo njëri prej atyre që ta japin kontributin e vet. Do të doja këtu të ndalesha pak edhe tek largimi i mjekëve për të cilët folet shumë edhe motrave medicinale, ndoshta i nga shteti jonë. Çfarë do të bëni në këtë drejtim? Si do të, me çfarë do ndikon në fakt që mos ta lejnë vendin ato që janë po edhe ndoshta të kthehen prapa ata që kanë. Një prej arsyeve pse desha që doktor Omeri të jetë pranë meje si këshilltari, është mu ky problem. Bashkëpunëtorët e mi më të afërt, ato që i mbaja si asistenta në klinikën e neurologjisë, të cilët ishin ish studentët e mi dhe kur nuk arrita të punsoj, për fat të keq njëri është në Berlin, dy janë në Berlin edhe një është në Chicago. Tre student shkëlqyshëm të UŞT-s. Plot student tjerë të cilët i njoh personalisht, ju kam bajtur ushtrime, liderata, kemi bashkëpunu, kemi organizu seminare, janë jashtë. Ditën që u zgjodha shumica prej atyre, më shkruajtën, të gjithë ato janë ftuar të kthehen, po që se mundet. Unë e di se nuk do kthehen të gjithë, se aty është botë normale, këtu kjo shoqëri për fat të keq, tash ka shumë shpresa se do ndodhe më mirë edhe të shpresojmë ashtu që ato të kthehen. Po edhe disa mjekë që do i angazhojnë në stavin tim, më thënë si këshilltar, ato do jenë linku të cilat do të tregojnë se në Maqedoni nisëm diçka të zhvillohet më mirë. Ne e thamë se klinikën e kardiokirurgjisë të cilën e udhëheqë doktor Omer Gjemaili, do hapim hapësirë për disa mjekë të mirë të punsohen aty, edhe shqiptare dhe Maqedonë, po edhe në klinika do hapim hapësirë vende, pune, që shumica e këtyre mjekëve ta gjejnë veten aty dhe mos e shohin që t'ikin, se kur lidhesh për pune, atëherë ma nuk e mendon shumë për dalë. Kështu që mendoj se do bëjmë çmos që ato të mbeten këtu. Mile duhet ta them këtu që shefi kabinetit tim është mjek specializant, mjek i cili ka qenë kandidat potencial për tik prej Maqedonisë, ai do jetë linku im me mjekët tjerë të cilët janë pa punë, janë në specializime private, të gjejmë modusin e zgjedhjes së problemit të tyre. Nuk ka askundi në botë dikush të specializon, të pagun private dhe mos ketë mundësi për djetu. Për sa i përket ikjes nga vendi dhe turizmit mjekësor, thuhet se diku 20 milion euro hynë në mjekësi. Atëherë, ku shkojnë të holla, ku ka shkojnë deri tani, pse ka detyruar mjek të largohen nga këtu? Unë sinqerisht mendoj se nuk kishte shpresa këtu. Shumica e njerëzve, unë gjalin e kam maturant i cili planifikon të regjistrohet në universitet. Unë kisha problem personal në shtëpi, i cili donte ikën prej këtu, s'donte rinë këtu se edhe kanë të drejtë, në qoftë se analizoni më mirë, të rritë janë shumë racional. E shohin se shumë pak shpresa ka këtu, shumë më mirë dhe shumë më normal dhe jetonin dikundi për jashtë a shtetit, dhe prandaj ikin. Ne themë si qeveri, po edhe si parti politike, po edhe si njerës, që jemi në një farë autoriteti dikundi, duhet të reflektojmë ndryshe. Duhet të tregojmë se spaku për fëmijët tonë, për të afërmit tonë, për familjarët tonë të bëjmë çmës që ato të mbeten këtu, të vazhdojnë të jetojnë dhe ky shtet të jetë normal dhe i barabartë për të gjithë banorët apo për të gjithë qytetarët e këtij shtetit. Unë do nisem prej vetes ashtu të reflektoj, do jap maksimumin tim, shpresoj që edhe ministrat të tjerë të qeverisë do e bëjnë të njëjtën, në qoftë se nuk ndodh kjo. Në qoftë se ne prej nesh popullata zhgënjehet, unë mendoj se Maqedonia do shpërndahet komplet.
pak parës, në fakt edhe e tham, i kene mjekve, ka ndo një shifër e cila dhjetë se sa prapërsisht është numri mjekve që e kanë lënë Maqedonin? Shumë është, nuk kam shifër të sak, me siguri shumë shpejt do dalim edhe me shifër të sak, po në bas të asaj prej studentve që vishin me përshëndetni dhe shkonin për jashtë, e di se janë shumë. Po numri e sak nuk e kam, po shpesu se e kemi. Si do t'i stimuloni të rinë këto dhe më shkonin? Po thash, në qofë se i punësojmë të gjithë mjekët që janë këtu, Maqedoni, shumit se atyre ikin se s'kam punë. Në qofë se u gjejmë punë, hapsira, vend pune, i stimulim që ato shumë shpejt të marrin specializime, të nisin të specializojnë në lëmit të ndryshme. Ato do e ndjejmë veten si të obligum këtu, si pjesë e shoqërisë, si njerëz që i ndihmojnë njerëzve. E dini, mjekësia është punë e cila të jep një kënaqësi të madhe. Ajo kënaqësi është të mundesh të ndihmosh një njeriu. Besoni, njerëzit që nuk punojnë në shëndetësi nuk mund ta ndjejnë kurrë këtë kënaqësi. Kur pacienti të thot faleminderit me gjithë shpirt, kjo s'ka paguar me parë. Korrupsioni te mjekët është një temë e cila edhe flitet në fakt jashtë masë shumë dhe dini keni qenë dëshmitarin në një rasti të tillë. Për fat çfarë do të bëni për ta parandaluar? Për fat të keq, për fat të keq po ekziston korrupsion si në të gjitha segmentet e shoqërisë në Maqedoni po edhe në region edhe në shëndetësi për fat të keq ekziston korrupsion. Unë mendoj se e thashe dhe parës, dhe e bëjmë një mënyrë interaktive e paraqitjes së korupcionit. Më thonë, çdo një banor që do kushtzohet për ndonjë mjekut, do e ketë mundësin direkt të më shkruan mua, ose stafit tim. Dhe ne direkt do shkojmë dhe do bisedojmë në qofë se duhet edhe do dënohen njerëzit të cilët e bëjmë këtë punë. Më thonë, dhe jemi zero tolerant për të korruptuarit të cilët punojnë në shëndetësin. Ndash ato të jenë punëtor shëndetësor, motra medicinal, mjek, profesor, çfarë do qofë që të jenë, ne nuk do të lejojmë atë. Dhe do bëjmë çmos që ta pengojmë këtë dukuri. Normalisht, në qofë se rriten pagat e doktorve, mjekve, ashtu si e premtum në zgjedhjen e qeverisë, deri në 100.000 denar, unë mendoj se shumica e mjekve automatikisht do redukohet edhe ky fenomen në qofë se ekziston, aq sa ekziston. Shifni, korupcioni ekziston çdo kundi, fatkeqësisht e them këtë. Ne duhet ta redukojmë dhe të kemi tolerancë zero. Çdo kush që e përdor këtë mënyrë për shërim të pacientëve duhet të dënohet pa u diskutuar. Folëm pak më parë edhe për sa i përket raportit të mjek edhe pacient, po çfarë është ajo që i mungon një mjeku për të pasur raportin e shëndoshë? Ja e them, aty shumë me rëndësi dje ishim në odën e mjekve, 25 vjetori odës së mjekve dhe bisedum me kolegët kryetarin e shoqatës së odës së mjekve, ish kryetarët. E bisedum se fajin e kemi edhe një ne pjesërisht, duhet të sillemi pak më mirë me pacientët, të jemi të buzëqeshur. Normalisht këtë shoqëri rallë gjen njëri i cili qeshëm. Të gjithë janë të dëshpërum, pa shpresa dhe kjo e bën kjo atmosferë të përcillet në popullat. Në qofë se keni punëtor të pak naqër, shëndetësor, të cilët janë nervos, komplet ajo në përmjet induksionit për cilët e pacient, edhe nisin edhe ato të jenë nervos, të frustruar, se nuk i kushtojmë shumë vëmendje. Ne duhet në këtë raport binomit mjek-pacient të nëndimoni edhe ju, si gazetar. Në qëfar aspekti, në aspektin e rëfimit të diçka e të mirë në shëndetësi. Për shembull, të tregoni suksesin e një mjekut në Kërçovë, i cili i ka ndihmu një pacientit. Mos jenë vetëm kronikat e zezat të shëndetsis. Ekzistojnë edhe, besoni, ekzistojnë edhe rëfime të mira në shëndetsi. Pacientët cilët shpesh vinin në zyrë të une, ku mund të shkrim një letër, t'ju lavdrim. Këto duhet ju si gazetar, ne dhe ta organizujme edhe një fushat, ku t'ju thirim edhe juve, që së bashku t'nisim, ta ndërtojmë këtë raport, ku të shifet se kënaqësia më e madhe e mjekut është rezultati më i madh i një mjekut është shërimi i pacientit, jo diçka tjetër. Kështu të nisim të reflektojmë që pacientët të nisin të kthejmë besimin te institucioni mjek, flas institucioni mjek, të tregojmë se edhe ne shkojmë diku të shërohemi, edhe ne shkojmë me recetat tona marrim ilaçe, kështu që të reflektohet kjo mënyrë e perceptimit të gjërave me vetmin qëllim që pacientët të besojnë se nesër sistemi shëndetësor mund të jetë i besueshëm dhe i pranueshëm për të gjithë qytetarët. Unë do doja të dinë se do të kishe dashur të shtosh në diçka për të përmbyllur këtë bisedë, apo ndonjë porosi në fund për opinionin tonë?
asgjë tjetër përveç të them se duhet të japim maksimumin, sidomos ekipin shëndetësor. Shpresoj që mbas mesazh për ekipin është në fakt kjo një. Edhe për qytetar, shpresoj që mbas 100 ditëve të dalim me rezultate. Shpresoj se edhe mbasi të mbaron ky mandat, se ky mandat është si çdo mandat tjetër, fillon dhe mbaron, të vazhdoj të punoj me mjekët e mi, të jem faqebardh para atyre, po të jem faqebardh edhe para opinionit, se kapitali më i madh që e kam është emri Arben Taravari, i cili është ndërtuar 45 vjet. Dhe s'kisha dashur që këtë periudhë derisa kam një pozicion kjo të njollosit. Faleminderit shumë, ishte kënaqësi të jeni me ne në studio dhe ishte kënaqësi të bëjmë një bisedë mbi reformat të cilat ndoshta janë edhe shpresëdhënëse për qytetarët. Ju uroj shumë sukses në punën tuaj dhe të shihemi me të reja të cilat do të jenë për të lavdruar nga ana e mjekësisë siç e thatlat. Faleminderit për ftesën, gjithnjë e kam kënaqësi të jem mysafir te gazetarët për të bashkëbiseduar problemet e qytetarëve. Faleminderit shumë. Thank you.